Kjo dysheme e veturës ka rënë për shkak të kësaj pucete në rrugën Ahmet Kaçiku në Ferizaj. Tër segmenti kësaj rrugë prej nënkalimit e deri tek policia ka mbetë në këtë gjendje që nga stina e verës. Ditë më parë, komuna e Ferizaj lajmëroi në Facebook se në këtë rrugë do të punohet, prandaj edhe u mbyll për qarkullim njëra kahje e rrugës. Drejtori i infrastrukturës në këtë komun, Meriton Hajdini, tregon se punimet kanë filluar për të mos e pritur stinën e dimrit në këtë gjendje. Fillimisht ju njoftoj që jemi të mundu me bo një zgjidhje për Ahmet Kaçikun. Faktikisht kjo gjendje e krijuar është një gjendje që nuk është e krijuar nga ona komunës. Infrakosi me kontraktorin e tyre nuk i kam përfundu disa punime në segmentin për balë kishës Gjamis. Është pandërtu ende një dy puseta, një për ujësielcin dhe një për kablat e rrymës, dhe po ashtu një segment i murit. Si përfundim, jemi të mundu me bo një zgjidhje që nuk është e parapone, po jemi të mundu bo një shtres nivelizuse për kitë pjesën e gryër, ku janë edhe ngritja puseta, vetëm që në kohën, në sezonën dimrore, mos me hy kështu që shjemi. Për shkak të vonesave nga Hekurudha, Hajdini thot se nuk mund të dihet me saktësi se kur do të përfundojnë krejt punimet. Më vjen keq kjo që ka ndodhur, duhet më kërku falje gjithë qytetarëve që ka ndodhur kjo deri më tani, që është bok vështirësi në komunikacion që nuk kemi mujtë më përfundu Ahmet Kaçikun. Faktikisht, pjesë jemi të bo vetëm nivelizimin tash për momentin. Nuk premton koha më që me mujtë me bo diçka më shumë këtë vetë, po me fillimin e pranverës, besoj që edhe infrakosi deri atëherë i përfundon gjitha punimet në këtë segment. Me fillim pranverës, besoj që gjithçka do të jetë kryer komplet segmenti rrugës Ahmet Kaçikut. Kjo rrugë për të ardhmen pritet që të lidhet me nënkalimin që planifikohet të ndërtohet tek policia, ashtu siç është e lidhur me nënkalimin aktual tek stacioni i trenit.